Benim yok. Düğün adaylar dört. On al. Bravo abi. Bravo abi. Çarş dur. Kadoli. Kadoli. Push up. Bravo.
Lëvizje të katë mira. Drejt kërë, qashtu. Çashtu me smajtën anë gjatë nga. Funit e kilatit, funit jefi tash. Jelja funit jabi. E gjithë minute e ka. Qaj labi, bravo. Bravo labi. Bravo labi. Drejt, drejt! Shojm, shojm! Bravo! Qa është të labi? Shojm dhe jërë! 10 sekunda, la! Bravo! Bravo! Në zë! E këtaj sa? Ha? Fituna ka. Qysh? Fituna po mdo këtë ka. Ha? Të parë në dytën tina kënë. Lavi. Labinoti. Labinoti ka këtu. Po pa labi. Ha? Jo po se aje veti këto cëllin. Aje bo në kë, këta e tha një këtë jetëri. Këta, i veti këta cëli. Tha kë. Jo, tha kë tjetëri. Bravo! E po të e po më dora ti. Ha? Vala kanë fjell.